Zotë Jumeri, nuk e si e patë këtë deklaratë të kryeministit Edi Rama? Unë vetëm ka pasur këtë fakt. Okej, zoti Bishi, ndjes zoti Bishi, po. Po, vetëm derisa të lidhë se si ka deklaruar Rama, zotë po i referohem tek atësi, domthonë asnjëherë s'është konsultuar për një veprime të tilla, mendoj i takon një kryeminist të kesë apo një bashkëpunim apo një qoftë edhe një njoftim për një veprim të tillë, i cili sidomos kur raportet tona Kosovë-Shqipërisë duhet të jenë niveli më të lartë, mos them edhe çështjet pra që e përmendëm më herët partnerëve tonë strategjik. Kjo tregon një mos harmonizim të veprimeve realisht për dy shtete që i kemi në Ballkan, edhe kjo tregon mos të shkojmë më gjerë për çështjen e laborimeve tjera për të harmonizim bashkëpunimit të domosdoshëm, si mos ku kemi prezencën e ndërkombëtare të sigurisë. Po, zotë Meri? Unë pajtonë që të cështë, dhe më thënë, me deklarimin e kryeministit Rama, i ka pasë disa deklarime, me ndërën e e zakonështë të rëndëshme në të ku, ma herët të kishë deklaratën e ti, ku praktikisht ta që është i e servis në kufi, nuk mund të bëja që me zhëtë të dhe pëse është kështë kuptu shumë Kosovë, me këmë kuptu të kërë një dhe gratë që me jetë një kryeministit, i një vendi kanë të rëkë në atës në stafë, që Kosova e ka kupilin si vëtë. Dhe kjo ka qenë natyrisht një lecim jashtë akonisht i malë për njëre. Qarë të zri që ne jemi në një proces dialogu dhe kjo procesi dialogu si përse cili procesi dialogu në kuptën kompromis. Fatkecia në Kosovë që për shkak kryesisht të politikës dhe retorikës e Albin Kurti dhe Vendosës, fjala kompromis në politikë në kuptuar si dobësim, pra si stabilitet, si nënshtrim kështu me radhë. Ndërkohë që fjala kompromis në politikën moderne e ka kuptimin e forcimit, e fuqizimit kolektiv. Pra nuk është madhja një lloj kështu fuqizimi kolektiv përmes mbrojtjes kolektive. Për brenda këtij kolektiviteti të organizimit të arkitekturës së mbrojtjes, të cilit mbështeten në kompromise. Por kjo ide e sovranitetit absolut, jo vetëm nuk ekziston në botën moderne, por mund të jetë edhe e rrezikshme. Sëse për masët e saj pastaj mund të marrim një shprehje në praktikë e cila kthehet në kundërshtim me idenë kryesore të sovranizimit të sovranitetit. Pra, vazhdimisht na kanë thënë edhe partnerët tanë në kontrat, edhe të gjithë ata që e ndjekin me kujdes politikë në Kosovë, sovraniteti nuk mund të ushtrohet me policë. Sovraniteti ushtrohet me bindje me qytetarët. Dhe procesi i integrimit të sërbëve, e besnatërisht të sërbëve të jetojnë të vetë, në shpeshtrim dhe politikën kërëre, nuk ka qenë asë njerë proces i lërë, dhe pa të gjithë që endë nuk ka përkunduar.